E di edhe kur kemi qenë të vogël, prindrit tona kanë dhonë vitamin B kompleks për me shtu pesh. A është e vërtet që nëse marrim vitaminën B si suplement në mungesë normalisht, mund të na shtohet oreksi dhe mund të shtojmë pesh? Jo. Jo. Nuk është e vërtet. Është shumë e vërtet që e rregullon funksionin metabolik, nuk e ka qëllimin për me shtu pesh, po e ka qëllimin me rregullu enzimat e trupit, edhe me rregullu funksioni metabolik. Është shumë normale që ti kur nihesh psiqikisht mirë, edhe kur nihesh fizikisht mirë, senin e parë që ki me bo është ki me shiju çdo sen, ju veç ushqimin, po ki me shiju edhe jetën, ki me qenë edhe ma e përqendrume, e normal që është e lidhë në u bo si lloj miti, se për shembull edhe unë në momentin që vjen një konsult të lut na veç më sëm qetë vitamina Se B, po trashna. Po, se aty në ato që të lojnë aromë të keqe, se ato po më ndikojnë me trash. Jo. Më thonë edhe të fëmijët i japin mos madhe, ndoshta edhe e teprojnë, ma mirë është mi ja bo një kombinim me dritha, ose diçka që mi marr vlerat mjaftueshëm se sa mi shtu eksa kështu. Jo, është mit, edhe për të rriturit që ja ushtojnë vitaminat B kilogram, tu një veki gratis. Po.